Enza Home. Prezente në shumë vende të botës, më 30 mars, vjen me hapje të madhe, 2000 metra katror showroom pranë Pajtoni Business Center. Me Enza Home, ndryshoni jo vetëm shtëpinë, por dhe jetën tuaj. Alternativa për shije të ndryshme. Sete koltuqesh, dhoma ndenje, dhoma gjumi, dyshek me aksesor. Super design, super cilësi, super çmim. 25% ulje çmimi në hapjen e madhe, nga data 30 mars deri në 10 prill. Enza Home, ndryshoni jetën me Enza.